shkruan Klodian Tomori. SPAK ka shpalur në kërkim Giuseppe Çafalionen, i cili sipas letrave që kanë bërë këta rezulton pronar me 30% të koncesioni inceneratorit të Tiranës. Qeveria dhe bashkitë qarku Tiranë dhe Durrës i paguajnë çdo muaj 1 milion euro inceneratorit të Tiranës. Nga këto 330.000 euro peks shkojnë në llogarinë private të Çafaliones. Pra qeveria i thot Çafaliones urdhëro 330.000 euro çdo muaj tek llogaria jote që ti kesh një herë. Ama po të kapa do të fus në burg. A ka të shmenduri më të madhe se kjo? Kur dolën këto historitë e Zotos dhe mërtirit kompania koncensionare e inceneratorit të Tiranës, tha që ne nuk kemi lidhje me këta. I kemi thjesht nën kontraktor dhe nuk mbajmë përgjegjësi nëse ata mund të kenë shkelur ligjin. Po tani që ka rënë pronari me letra brenda si do justifikojnë? Ky zotria që u zgjodh kreu i SPAK-ut dhe për cilin ka shumë pritshmëri, vendimin e parë që duhet merrte ishte bllokimi i inceneratorit të Tiranës. Hetimi i fajtorëve dhe atyre që kanë shkelur ligjin është shumë i rëndësishëm. Ta duhet të blokojnë urgjentisht pagesat për inceneratorin e Tiranës, se ajo që ndodh aty është çmenduri, por më e rëndësishme dhe emergjente aty është të ndalet vjedhja, sepse njerëzve kjo u intereson të mos vidhen. Pastaj hetimet për gjetur fajtorët të vazhdojnë sa të duan. Tani ose blokoni pagesat për inceneratorin e Tiranës, ose hajde bëjmë një prokurori tjetër speciale që të hetoj SPAK-un, se kështu kjo nuk shkon. Pronari në kërkim nga drejtësia, qeveria i çon 330.000 euro çdo muaj në llogari, njësoj sikur qeveria italiane paguante kompanitë e Totorinas kur e kishte në kërkim. Këtë po bëjnë këta dhe e gjitha kjo kalon si një gjë normale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.